Udhëtimi nga Afganistani për në kufirin jugor të Shteteve të Bashkuara është i gjatë dhe plot rreziqe, por për gazetarin afgan Nizakat Parsa, shpresa për një jetë më të mirë është më e rëndësishme se rreziqet. Së bashku me familjen e tij, ai ka mbritur në kufirin e Kalifornisë pas një rrugëtimi 3 mujor. Në kryeqytetin e Afganistanit, Kabul, zoti Parsa punonte për kanalin Raja Farda, ku drejtonte emisionin politik Shpresa e qytetit. Por kur talibanët morën pushtetin në vitin 2021, zoti Parsa thotë se kufizimet e vendosura e bën të vështirë punën në media. Si gazetar në Afganistan isha i rrezikuar, nuk kishim siguri, prandaj vendosëm të vinim në Shtetet e Bashkuara, thotë ai. Me bashkëshorten dhe dy fëmijët të moshës 12 dhe 9 vjeç, zoti Parsa udhëtoi drejt Iranit në vitin 2022. Atje familja aplikoi për viza humanitare braziliane, një ndër vendet e pakta që ofrojnë këtë lloj vize për afganët. Pastaj ishte pjesa e udhëtimit në për 11 vende. Kishim parë dokumentaret ku tregohen trupat e udhëtarëve gjatë rrugës, disa janë ngrënë nga krokodilët për shembull, thotë ai. Inziste shpresa për një të ardhme më të sigurt, por zoti Parsa thot se udhëtimi me këmbë dhe me varka duke i rrezikshëm. Duhet të ecje në përpyje për të paktën 4 apo 5 ditë, pa ushqim apo pa ujë, thot zoti Parsa. Në një moment, familja hipi në varka që lëvizni me shpejtësi në mes të natës. Nuk kishim një lek shpëtimi, numri njerëzve në varka ishte i madh, ishte shumë e vështirë, thot ai. Pasi mbritën në Meksik, zoti Parsa u regjistrua për një takim nëpërmjet aplikacionit të Agjencisë Amerikane për Mbrojtjen e Kufirit dhe Doganave. Një muaj më pas, i u lejua hyrja për në Shtetet e Bashkuara. Shumë afgan kërkojnë azil në Shtetet e Bashkuara për shkak të shumëllojshmërisë së popullsisë, sigurisë më të mirë dhe mundësive arsimore, thot konsulenti për emigracionin Hashmatullah Sidiqi. Siç dihet, Shtetet e Bashkuara kanë vlerat e demokracisë dhe respektimin e të drejtave të njerëzit, thot ai. Zoti Sidiqi thot se programi i agjencisë për kufirin ndihmon afganët si zoti Parsa. They have the benefits of the working authorizations. Përfitojnë leje pune, regjistrohen tek sigurimet shoqërore, aplikojnë ligjërisht për statusin e azilantit. Për shkak të përsekutimit të tyre, u miratohet në vazhdim statusi i azilantit, thot zoti Sidiqi. Tashmë familja gjendet e sigurt në Shtetet e Bashkuara. Zoti Parsa është gati për hapin e ardhshëm, aplikimin për azil për të siguruar një të ardhme më të mirë.